dia que estamos aqui no Twitter, é que já pode vestir e depois pensar o que é. Estou a trair, mas me pede senhor também o que é que estamos aqui no Twitter, senhor tivesse chum de chá, já pode vestir e fugir a dois corrigos de uma forma, se tudo é para o Po, edhe është pa, u tha edhe në të bëjmë këto, e të këriko është një prej datave shumë e rëndësi të historisë të rejtë Kosovës, është faktikisht është guri i parë i themelit të shtetit Kosovës. Është një kundërshtim i hapur i pushtuzve, i pushtetit sërbë Kosovë, i regjimit sërbë Kosovë, që ne ishte mësue me grupet vogla me njerëz që vepronin pa platformë, ndërsa deklarata kushtetuese dhe ajo që i paraprim kësaj ishte një platformë e qartë për pavarësinë e Kosovës, për largimin e Kosovës nga regjimi serbis. Si një aktivist i vjetër, domethënë një aktivist demokratik i Kosovës dega në Zvicër, si një themelues të ashtu, si është jeni sot në DKL? Po, a është LDK a Ibrahim Rukovës që kërë shtatë, apo është një LDK tjetë? Për fatë keqë, zgudzojmë, më smunë me thonë që është LDK ajo që ishte dikur, që ishte LDK nga e themelusit saj, dhe Rukovës, doktor Rukovës dhe intelektual dhe të tërë, profesor Aganet, Lati Berishës, Enver Malokët dhe tjerë, por është një LDK që për fatë keqë, u dhiqet nga njerëz që s'ishin kur njerëz atar të dykes. Qa thuhet? Ishte një prej kundështarve, kur ishte ministrin qeverin e Republikës Kosovës, doktor Isa Mustafa, ishte një prej kundështarve ma të naj platformës të dykes dhe vizionit të dykes për pavarësi e për aktivitet, dërsa sot u dhiqet nga këta njerëz, jo që është larë, po shumë larë nga vizioni dhe unë që ditë nga njerë me këta njerë si kanë mundësi, më tirë, më përkull para vorët doktor Ibrahim Rugovës ose profesor Aganit, kur s'kanë kur gjithë bajnë me ideologjin, me idejnë, me platformën Rugovës për shtetën dhe lëritë. Si që jemi gjithë të informumë, do të të vendi i degës në degës në Zvicër është anulluar, atje nga qendra. Si shini ju këta, në është një mispërfidhje diasporës në Zvicër që ka vonë një kontribut? Në vërdet shumë, nëse me në tonë të mirimin e shtetit Kosovës, për atërë ka pas nevoj të ndimohet financiarisht, që edhe tonë përshatën e bukës e ka nda për Kosovën e dhja sot do më tonë nuk përfilët vëlleti diasporës. Si është një këtë... Pos... se ka qenë një themë zy, një halë zy për LDK në Kosovë, dhe këtë saj në përëndim, ajo është para kuvendit është pa. Faktikisht nuk kanë qenë të interesohme, edhe para ISIS, njërës të aktivitë, udhëheqja e LDK-s nuk ka qenë interesur që dhe e LDK-s në përëndim të jenë ato që ishen, dhe faktikisht ma para kam preferu që të shuhet një aktivitetit tjilë, një veprimtari ndërpritet që ka qenë funi-funit shtyllë kryesore edhe financiare, po edhe urë ndërlidhëse e diplomacisë Kosovës me botën përëndimore. Kjo që a i parapriu kuvendit anulimit, kuvendit degës, është një vendim absolutikisht që zbazohet në kurgja, në asë një akt normativ dhe dokument dhe dykës. Unë e këmë thonë edhe pe përseriti se nësë kuvendit i LDK-s në Prishtin, kuvendit të jetë është totalisht i paregull për arsysa. Jenë eliminue delegatët e degve në përëndim para si mu majtë kuvendit. Ata vetë vetiv nuk kanë autorizue asë një kuadrë që kanë pasë shumë mundësia dhe një aktivist tjeshtë Zvicës e Gjermënës të autorizojnë me i përcjel të kuvende dhe me pa funi funi taj me nëshkrua e kanë qenë të regull të ajo. Po jenë, ju kanë lejuën i mundësi që të manipulojnë njës, më vje keshë për njësa aktivistve të Zvicës që ta shenë në radhijin tjetër për interesa meskine karieriste që më nërmene që
s'ka të bëj kur gjë me realitetin, sa i përket LDK-s dhe kuvendit në Zvicër. Nëse anullohen komplet zgjedhjet e LDK-s dhe fillohet me zgjedhje në të gjitha nivellet, një antar, një votë, një antar e LDK-s një votë, atëherë edhe kuvendi LDK-s Zvicër mund të përsëritet. Për ndryshe, s'ka arsye sepse edhe ka qenë një prej kuvendeve ndoshta më të mira të organizume, s'ka pas shkelje. Shkelje që jenë ba, kanë qenë shkelje me madha është se LDK-ja vetë nuk ka autorizu kërkan me i përcjellë të oponime. Qëllimisht për me pas mundësi me janë ullu ma vonë. Si kur të zgjithshin njës që për krasë të politikës tisës, ata sigurisht se do të ishi kuvendet më të mira të organizume, po pozicioni i LDK-s, e antarësisë LDK-s Zvicër ka qenë para kuvendi i njohër, nuk kanë qenë të pajtu me politikën që është dhejsh në LDK-n dhe posa që është me politikën që ka dhejsh isa, isa Mustafa me LDK-n. Si është e sot shtetë e Kosovës, administracionet e Kosovës, si është e në diaspora, në shohën si një rrashatonën, një pjesë jo transeshme për Kosovën, në të një pjesë transeshme për Kosovën? Nëse pyt popullin dhe ata që merë me një trekti të vogël, ata thonë, mos në lash zoti pa ju, vëse mos me kam diaspora, edhe aj pak qarkullim që është në Kosovë, nuk do të egziston të heqë. Me i vetë, këta të mojë që kanë vidhë Kosovën dhe bugjetin e Kosovës, pasurin e Kosovës, s'ka nevojë të ekzistojë më, funi vunit e pa thonë edhe zotri e qërem kryeziu se na keni nimu me pare, por tash kemë bëha edhe na pare, ja u kthejmë. Do të thotë, ata si është të interesum që degën të rendim të ekzistojnë dhe e diaspora që ka qenë të ekzistojnë, funi funit, asë një projekt zhvillimor në Kosovë nuk ka afruhe diasporës, në fond të organizumë. Me mënyrë deklarative, me deklarata folklorike, ka pas bëllë, konkret. Të bënë që të punë, bënë një qëqi aksionere, nuk ka pas Kosovë dhe funit, as ka pas as nga kuadrat e LDK-s e nga tjera të jose jo. Edhe një pyetje të fundit, televizioni Syri Blu si një televizion i vetëm në Zvicër, çfarë komenti ke pas për televizionin? Po në drejtë në thani uroj punë të suksesshme të mbarë, televizionit është vetë fjala sy, do të thotë është një sy, një dritare e veprimit në përëndim, e veprimit diasporës, në bëkës dhe të gjithë veprimtarëve në përëndim, unë veç i dëshërej pun të marë të suksesit. Në nëmën, televizionit së rëbjo dhe në nëmën stafër, televizionit së rëbjo dhe në nëzërej për interfejt. Farë njështë e juve për interfejt.